Ona rrinim në një odë në lagjen Geti, këtë organizime kemi bo me Isen Getin, i cili ishte një prej ushtarakve që njifte artin e ushtrisë, kështë kryo akademin ushtarake në Beograd, dhe ne djem të rritë e fshatit Laushci, që shumë në Gjevahiri, Agimi, Islam Geti, edhe shumë shumë djem të rritë, Ramiz Geti, shumë djem të rritë, por Yseni edhe Hajriz Geti, i cili ishte mjeshtër i elektroteknikës, ata kishin bën edhe alarmin me sirenat të kamionave, me akumulator, që në rast se forcat serbe mbyllin fshatin Laush, ne të jemi të paktën të zgjuar, të jemi të organizuar dhe të dimë që mos na ndodh ashtu si ndodhi në Prekat, po të jemi të përgatitur më mirë. Domethënë prej 30 i 12 natën itën, ne kemi qenë duke u përgatitur, për çdo natë kemi dalë në roje, ne të tre ishim ata, si me thonë, guerilja e fshatit Laush, për çdo natë rrinim qutë, rrinim në oda tona, e këshëm zhjetë 7 oda, çdo natë na i bike që një person tjetë në rojë, dhe të sejt ishim mbi 50 persona, dhe më thonë 77 bëjnë 49, 49 50 persona. Bërisa po flasim, bishojmë në dalje dhe fotografit. Këtu jemi, kjo foto është në Tiran, pas aksionit, Boci i Lil, Boci i Jon, Boci i Lil, bashkë me Florije Ndreshajnë, në ka marrë në automjet dy javë pas aksionit, dhe kemi kalu në Macedoni, kemi shku nga Macedonia në Shqipëri, dhe thëtë këtu është në Shqipëri kur kemi shkun, këtu është të sheshi Skënderbeu në Tiran, këtë i vjen një muj pas aksionit, nërsa e fotoj e tjetër, kjo është në fshatin Laush, një 10 dit pas aksionit, aty është në mesë është Gjevahiri, në onën e majtë të Gjevahirit është Agimi, në onën e djathë jom, nësa në komë është lajëm Hagjiu. Dhe thëtë këtu ka qenë një shqitore në fshatin tonë dhe aty është shkrip kje foto, ne kemi qëndru 2 avdit në malë. Pak dit pak së aksionit? Një 10 dit pas aksionit, të me thonë. Një 2 avdit kemi flajt në malë, ditën kër është bon aksioni, dikun rëthorës në qëfar orë? Një 18 të natës. Ne kemi taku Lërdim Jasharin në lagjën në Recaj, sepse Adem Jashari kështë motrat aty në ishin miq me Recajt, dhe i kemi thonë Lullit të thuj Ademit që nëse t'janin zonin se kemi kry aksion. Ademin a thonë të që forcat sërbe po vraponin në mbromje aso kohë, në më thonë, për moleve të drenitës, ishenisit e policis nga në Visadi që këshin ardhë atë ku në Skënderaj, dhe ademi për të andalë vrapimin dhe të ndije vetën komët në tojë tona, në dha urdhën që ne të krynëm aksionin e parë. Qëfar i kështë e thënë saksisht? Saksisht në tha që ata forët të cërbe po vraponin nga, i thujme ne pishat, deri është një rrugë që i thujnë të pranit, gati dhejtë e gjamia, dhe në tha për ju vinë policia, dhejnë Laushe, ju vishë për këshërni. Dhe thëtë kjo ishte edhe një farë motivi që ne t'jemi pak matë fort në kuptimin asoj kohë, dhe ne endërmërëm aksionin e parë, kështu që kërë kryë aksioni, kalum aty në poligonin e shkollës filore, aty i cakëm të tre, unë isha i që e pata ngrej gishtin, dhe shkum në fshatin Laush, nga fshatin Laush në lumin, ne i thëjmë lumin Zhevarit, deri në Qubrel. Shkonim lumit për pjet, sepse me ndonim që mund të navi në gjurë me qenë. Dhe më thonë është një lumi vogël, deri në Qubrel, dhe prapo këthujmë lumit të për.